Mësuesi i shkollës 9-vjeçare Mustafa Leshi në Kashar, Hasan Martani, është arrestuar nga policia e Tiranës pasi dyshohet se ka abuzuar seksualisht me një nxënëse të klasës së 7. Kanë qenë prindërit e vajzës të cilët kanë denoncuar në polici mësuesin e matematikës, pasi dyshohet se ai ka bërë presion vajzës dhe e ka prekur në vende intime. Në dëshminë e tij në polici, Hasan Martani ka hedhur poshtë akuzat, ndërsa në dëshminë e saj vajza e mitur ka rrëfyer mënyrën se si abuzonte Hasan Martani me të. Më prekte në vende intime kur ishim në klasë ose në korridoret e shkollës, është shprehur e mitura në polici, ku ishte e pranishme edhe një psikologe. Report TV ishte në shkollën 9-vjeçare Mustafa Leshi, ku ngjarja duket se ka tronditur nxënësit dhe mësuesit. Në dëshminë e tyre, prindërit e vajzës së mitur tregojnë se si e zbuluan që mësuesi i matematikës i bënte presion vajzës. Edhe në moment kur i ka thonë vajzës që prindit nuk dyshojnë se më ke ngatmu, nuk ju kam tregu prindër, ai ka thonë që me hoqë i hallë të madh më shpëtove. Më qetësove. Kaq, me këtë mesazh, nëse këtë mesazh kishe prit, që ta kapshim me fakt se ushtron dhe presion ka ushtur gjatë gjithë kohës, gjatë orëve të mësimit e gjatë gjithë kohës, ka pas atë mënyrën e vetë të presionit. Bisedat i kemi fotografuar dhe i kemi dorëzuar në policisë. Tash ai do ta mohoj se kush e pranon edhe një herë, po kush e pra, kush prind do ta donte një gjë të tillë për fëmijën. Ndërkohë drejtoresha e shkollës Raimonda Halilaj thotë se ka pezulluar mësuesin Hasan Martani. Çështja është në hetim. Janë organet kompetente që po merren me rastin konkret dhe unë mund të them që janë ata që mund t'japin një përgjigje më të sakt. Masa që është marrë nga ne është pezullimi i mësuesit dhe sigurisht që ka vajtur në darë, në drejtorin arsimor. Por banorët e zonës ngrenë shqetësimin se në shkollën 9-vjeçare Mustafa Leshi në Kashar ka edhe mësues të tjerë që abuzojnë me fëmijët. Janë dy mësues këtu. Tu mund të ketë shumë pyetje në zonë që i marrin rezervuar. Ka shumë raste, nuk ka vetëm ky rast. Ka thënë nga dera shkollës, unë po rrisë lokali sipër. Atje ka nga qafa kështu, nuk elçoj delçoj ata që thënë libertitë të tjera më të mëdha. Policia ka nisur të marrë në pyetje edhe disa mësues të tjerë të shkollës. Nëse vërtetohen akuzat, mësuesi Hasan Martani rrezikon nga 3 deri në 12 vite burg për abuzim seksual me të mitur.